Mirëdita zoti Blerë. Si këshilltar situatës financiare në banka. Si e keni gjetur Bankën e Shqipërisë në momentin e parë të mbritjes tuaj për këshilla? Well, you know, I have had a long period of knowledge about Albania. I came here the first time. E njoh Shqipërinë prej shumë vitesh. Kam një ori që prej vitit antarësimit të saj në FMN. I kam parë ndryshimet e vendit tuaj gjatë një periudhe të shtrirë kohore. Gjatë kësaj periudhe, Shqipëria ka bërë progres të dukshëm. Tani rajoni dhe më gjerë janë duke kaluar një periudhë tensioni dhe krize financiare. Por unë mendoj se Shqipëria është një nga ato vende në Evropë që po performon në relativisht mirë. Tensionet dhe presioni nga fqinjë në Greqia janë natyrisht të rëndësishme, por Banka e Shqipërisë ka bërë të gjitha lëvizjet e duhura, ka marrë masat për parandalimin e transferimit të krizës këtu. Unë kam parë se stafi bankës është i aftë dhe ka një urinë e duhur. Shpresoj se situata të stabilizohet në të gjithë rajonin e Evropës dhe norma e rritjes ekonomike të vijojë edhe më tej. Shqipëria ka një normë rritje ekonomike të mirë. Pritshmëritë për rritjen ekonomike ulën në fakt nga 3% në 2.7%. Yes, because of the tension in the region. Kjo është për shkak të tensioneve në rajon. Megjithatë, 2.7% është normë rritje shumë e lartë se sa mesatarja e Evropës. Kam parë parashikimet për rritjen e normës në vazhdim dhe pritet që ajo të shkojë deri në 4% në fundin e vitit tjetër. Si e vlerësoni stabilitetin financiar dhe kryesisht rolin e Bankës së Shqipërisë në këtë stabilitet? I've been looking in quite detail this information about the financial sector in Albania. Nga njohuria që kam për të gjithë sektorin dhe për sistemin financiar, duket se vetë sistemi është duke ecur mirë. Në total, volumi i depozitave është rritur gjatë 6 muajve të fundit. Organizmi i bankës për sa i takon stabilitetit financiar dhe mbikëqyrjes është shumë i mirë. Por kjo është një fushë ku gjithmonë duhet jemi vigjilent, pavarësisht se shpresa është që gjërat do të jenë mirë. Gjithmonë duhet jemi të përgatitur në çdo rast. Kam parë situata në shumë vende të ndryshme, por mund të them se sistemi bankar në Shqipëri është shumë i mirë dhe bankat janë në gjendje të mirë. Për sa i përket aftësive vepruese, janë të qëndrueshme. Duke se situata është pozitive, në fakt, cilat janë këshillat tuaja për Bankën e Shqipërisë, institucionin më të rëndësishëm financiar në vend? Well, I think that the main advice is to be always prepared. Këshilla ime është që të jemi gjithmonë të përgatitur për çdo rast që nuk mund të parashikohet dhe të merren veprime hapasapi për të korrigjuar gjërat ashtu siç duhet. Çështja kryesore për sa i takon stabilitetit financiar është besimi dhe mendoj se në këtë kohë banka është duke funksionuar shumë mirë, ndaj mendoj se njerëzit duhet të jenë të qetë. Situata është duke u monitoruar. Përveç stabilitetit financiar, banka duhet të shohë edhe zhvillimin financiar të rritjes së këtij sektori. Ne kemi diskutuar jo vetëm për ruajtjen e stabilitetit, por dhe për zhvillimin e mëtejshëm të vetë sistemit financiar. Nëse rritja ecën si ç'duhet, edhe rritja ekonomike do të ecë përpara. Çfarë mendoni për situatën në vendin fqinë, në Greqi, dhe impaktin e saj në Shqipëri? A ka impakt aktualisht, apo ka një pritshmëri për të pasur impakt më vonë? The situation in Greece is difficult. Situata në Greqi është e vështirë dhe ka prekur të gjitha fushat e ekonomisë dhe të jetës në sektorin e sistemit financiar. Nga shtypi duket se në ditët e ardhshme do të ketë në mos një zgjidhje një marrëveshje. Nuk e dim cila do të jenë rezultatet që do të sjellë kjo marrëveshje, nëse do të zbatohet ashtu siç duhet dhe të zgjidhen problemet. Megjithatë, e sigurt është që situata do të përmirësohet. Ndikimi i kësaj krize në Shqipëri është i rëndësishëm. Në fakt, kriza greke ka ndikimin e saj jo vetëm këtu, por në Evropë dhe gjithë botën. Duke qenë se jemi fqinjë, e duke qenë se kemi ndërveprime ekonomike, edhe ndikimi është i tillë. Kjo ndihet nga dërgesat e emigrantëve apo me pjesën e kapitaleve, si dhe tregtia. Ka një frikë në sektorin financiar për shkak të prezencës së bankave me kapital grek në Shqipëri, por mendoj se kjo është një përshtypje e gabuar. Këto banka kanë aftësi paguese shumë të mira, dhe ato janë të ndara dhe të pavarura nga bankat më. Nuk mendoj se ka arsye për të shqetësuar. Gjithsesi, Banka e Shqipërisë është duke monitoruar situatën. Shpresoj gjithsesi që kjo javë do të jetë më e mirë, qoftë në Greqi edhe më gjerë. Faleminderit. Thank you very much.